Nuk i njoh kandidatën, thonë njoh, kam pak muhabet, nuk më intereson të fare kush fitonte, apo kush fitoi, nuk ishte ky qëllimi. Edhe unë po e trajtoj parimore, fare zero. Problemi për mua është tek standardi, dhe rastin konkret zgjedhjet s'kishin pikën e standardit. Po ku bazohesh? Ja, tash ta them ku bazohem. Një, ju do votoni sipas statutit. Si rregull, apo jo? Një antar, një vot. Okej? Antari, kur, sa kohë pasi është antarësuar ka të drejtë vote? Është vendosur që në fillim të procesit. Kush ka vendosur? Se ka të drejtë sipas statutit. Ti e vendos me marrëveshje bashkë, po ne antarët jemi budallëqë që kemi bërë këtë statutin? Komisioni, po se nga që s'ke bërë jetë partijake, nuk e ke ide. Lidhje, se s'ka lidhje asnjë ditë në FRPD dhe prandaj s'ka ide. S'ka lidhje, kam thënë jo FRPD, ne po flasim për rregull. Po pra, për rregullat e një organizate që të paktën tema dëgjojmë që kam drejtuar 7 vjet, po thjesht. Të paktën, besoj se e mendon që e di pak më mirë. Minimumi. Se si funksionon, apo si duhet funksionon? Si funksionon, si duhet funksionoj, si ka funksionu, dhe me prova dhe me fakte. Ti po më thua si funksionon, dakor. Jo, jo, unë po ta them si është realiteti. Po pra realitetin, kurse më them si duhet ishte. Unë po them që aty ka patur një vendimarrje, se ti po pretendojmë tu sikur jemi në një situatë ku Shqipëria është një në një gjendje demokracie norvegjeze. E kishit kohën apo daneze? Po, po, e kemi mëse kemi. E kishit kohën, e kishit që në 11 dhjetorin deri më sot e kishit kohën. Partia ka bërë zgjedhjet 22 maj. 22 maj. Partia ka bërë zgjedhjet, partia, PD-ja, 22 maj. Edhe partia ka problemet vetë me zgjedhjet. Që vin duke u rregulluar proces pas procesi, se për fat mirë bëjmë zgjedhje në PD. Fakt, në fakt, unë kam parë të tema të qeshorit, që s'ishin zgjedhje, kam parë të tjerë, do të them manipulimet ju kanë ardhur, se keni filluar manipulimin në fillim, për të fituar lulë bashkë në 13 qeshor, rritët numrin e votuazve që të kapte edhe korumin si ç'duaj, dhe tani ju duhet të manipulojnë. Për shembull që thu, keni prov apo janë vetëm opinione? Jam në gjyq për këtë. Kur ta mbaroj, okay. Kur ta mbaroj gjyqin do të flasim. Të rishem, prandaj po them. Por unë flas për çka kam unë përgjegjësi vet. Unë si Belind, për çka kam unë përgjegjësi vet dhe për çka mbaj unë përgjegjësi të flas për veten time. Unë po them të, është vendosur që në fillim të ngrejë një komision që do të administronte të gjithë procesin zgjedhor. Në zbatim sa. Kush e mori vendimin? Por e ka marrë kryesia e forumit rinor. Do të thënë kryesia vendos çdo gjë, kushtet komisionit. Unë kam qenë i dorëhequr. Unë dhash dorëheqjen. Kompetencat me statut i kalojnë sekretarit përgjithshëm. Sekretari përgjithshëm përcakton të gjitha modalitetet e të gjithë procesit zgjedhor. Kryesia i përcakton një. Një minutë pra dhe sekretari përgjithshëm në zbatim statutit ka mbledhur kryesin, ka tritur kryesin, kanë patur një vendimarrje për të ecur me këtë proces. Tash ti e di shumë mirë që zyrat e forumit rinor janë bastisur. Unë kam bërë kallëzim polici, kallëzim prokurori, kallëzim në komisariatin numër 1. Jam dakord. Janë vjedhur me dokumenta, me lista, me gjitha përfshi dhe sendet mia personale. Po listat mund të kishe bërë 2 muaj para, pra s'mund t'i bëni për të dorëzuar 3 ditë para listat.